Situata e krijuar nga koronavirusi i ri është padyshim një sfidë e një natyre të veçantë, që ka në zemër të saj bashkëpunimin e shumëanshëm me çdo njërin nga ne. Secili nga ne ka një rol të veçantë në veprimet apo mosveprimet. Ndaj dhe ne kemi në dorë të jemi pjesë e zgjidhjes apo pjesë e problemit. Sikurse ju e dini, i gjithë sistemi ynë shëndetësor është i mobilizuar për të përballuar këtë situatë të pazakontë. Mjekët dhe infermierët, zemra e kujdesit tonë shëndetësor, janë vendosur në vijën e parë të betejës me një profesionalizëm dhe vetmohim që nuk lë vend vetëm për admirim dhe mirënjohje të thellë. E megjithatë, çdo ndihmë shtesë që mund t'i vi sot sistemit shëndetësor është pa diskutim e dobishme sikur më parë. Prandaj dua të bëj një thirrje publike për çdo profesionist që ka lidhje me fushën e shëndetësisë, mjek, infermier, farmacist, laborant, profesionist të shëndetit publik, të gjithë ju që do të ndiheni të gatshëm për të kontribuar për menaxhimin e situatës, për t'i dhënë një dorë për të shërbyer në sistemin ton shëndetësor. Sot është pikërisht dita për ta dhënë këtë kontribut dhe për të bashkuar së bashku. Një thirrje gjithashtu edhe për studentët e mjekësisë. Unë këtu jam me profesor Arben Gjatën, me rektorin e Universitetit të Mjekësisë, për ta drejtuar këtë thirrje për të gjithë studentët e Universitetit të Mjekësisë, të cilët janë ftuar gjithashtu për të na u bashkuar në këtë përpjekje për të kapërcyer këtë situatë që mund të përballohet, vetëm nëse jemi të gjithë së bashku. Të tilla situata të pazakonta, pavarësisht natyrës tyre shqetësuese edhe të paparashikueshme, paradoksalisht kanë një anë pozitive. Ato kthehen në katalizator të solidaritetit, humanizmit, sakrificës edhe bashkëpunimit. Sot jemi pikërisht në situatën ku shfaqja e këtyre vlerave mund të bëjë diferencën edhe në këtë luftë. Çdo kush që mendon se mund të jap një dorë sistemit shëndetësor, është i lutur të na bashkohet një herë më parë, sepse sa më parë të veprojmë, aq më shpejt do të mund të rikthehemi normalitetit dhe jetëve tona. Ndaj ftoj secilin prej jush që të na bashkohet në këtë luftë për të dhënë kontributin që vendi sot kërkon. Kushdo që është i gatshëm të mos vonoj, të aplikoj në të dy portalet tona, në portalin Mjek për Shqipërinë dhe në portalin Infermier për Shqipërinë, për t'u bashkuar ekipeve tona të shëndetësisë për gjatë kësaj kohe të vështirë për të gjithë ne. Ne do t'ja dalim, sepse të gjithë së bashku, si çdo herë, do të bëjmë diferencën. Të dashur student, sot është një moment i rëndësishëm për gjithë sistemin shëndetësor shqiptar. Ju që në të ardhmen do të jeni padyshim një nga pjesët më vitale të këtij sistemi, jeni të ftuar të shërbeni që sot. Është kënaqësi për ne që ju kemi bërë ju studentët e mjekësisë që ditën e parë të shkollës të bëni betimin e Hipokratit. Dhe presim që të qëndroni besnik këtij betimi. Jeni të mirë pritur të gjithë në këtë sforcë të madhe që do bëj gjithë shoqëria shqiptare dhe gjithë sistemi shëndetësor shqiptar. Jeni të mirë pritur ju studentët e mjekësisë, jeni të mirë pritur ju studentët e Fakultetit të Shkencave Mjekësore Teknike, të gjithë specialiteteve. Jeni të mirë pritur ju studentët e Fakultetit Mjekësisë Dentare. Jeni të mirë pritur ju studentët e farmacisë, studentët e shëndetit publik. Është një thirrje e cila do t'ju vëj në të njëjtin krah, në të njëjtin pozicion, në të njëjtë barikad, me pedagogët tuaj, me mësuesit tuaj, me kolegët tuaj pak më të vjetër në moshë. Dhe kjo thirrje nuk i shtrihet vetëm studentëve të universitetit tonë. Kjo thirrje i shtrihet të gjithë studentëve që studiojnë në fushën e mjekësisë të gjitha universiteteve shqiptare, përfshirë universitetet publike, përfshirë universitetet private, të bëhemi bashkë, të japim një dorë të gjithë për ta kaluar sa më shpejt, me sa më pak dhimbje, këtë situatë para të cilës ndodhet vendi. Jam i sigurt që kjo situatë të kaloj, të gjithë ju që do t'i bashkoheni kësaj nisme, do t'a ndjeni veten krenar dhe të lumtur.